Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Të ndërruar shikues, Allahu na falënderoj paqja dhe bekimi qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shërimi i radhës është me titull mos u tall me këtë fe, se nuk e ke çesharak. Fatkeqësisht, ne sot vazhdimisht bombardohemi për njerëzve të ndryshëm në emisione humoristike të ndryshme që marrin guximin mos u tall me fen, me çështje që kanë të bëjnë me fen. Dhe me këtë ata mendojnë se bëhen interesant. Kjo nuk është kështja dhe e re, nuk ka pak një histori të kaluar më harat. Mirë po, i themi ato e njerëzve pej 100.000 temave, ku gjete bashkë fenë, të bësh objekt talje dhe mënyrë për të argëtua për të frytë të tjerat. Normalisht, po të ishim besimtarë si duhet, do të shenjtërojnim fenë dhe do të kujdeseshim që mos të talimi me çështjet e fesë. Mirë, për kjo të regonë se neve në mungon ajo ndjeshmëri fetare e cire ka qenë e përnishëm të prindrit tanë, të gjyqërit tanë. Dhe sot kjo mungon për shkak të më thonë të mungesës e informatave dhe diturizm i fenë. Dhe për këtë qatë të ndëruar shikues, atyre që e bëjnë fenë objekt të taljes, apo në përmes fez bëjnë skeqe humoristike, apo ata që i qeshen këtyve skeqeve dhe këtyve akteve humoristike, apo të tjere që rrim indiferent, u themi se duhet të reagojmë të gjithë kundër këtyre dukurive negative, për mos leju që feja të bije niveli fejës në këtë nivel të ullë, që dikush për njerëzve që ndoshta biografia e ti, background i ti, nuk është edhe kumëti se sa i pasër, talot me fejnë Allahot fëqe i platë. Humori, shakaja, janë pjesë e komunikimit, e jetës shëqërorë, këtu nuk prish punë, mirë po, të bëhet shakaja shkak për të nënshmu parime fetare, për të talë me parime fetare, kjo lëre që e nxerë nga feja njeriu një cili miret në këtë formë talët me fenë, po edhe ata që rinë me ta, edhe ata që i shikojnë, marin më katë për këtë gjë. Andaj Allahu Dhul Gjelal i tregon njerëzve se nëse talët dikush me fenë ndel nga feja, kun e billahi wa ajatihi wa rasulihi, kun të më të stezi unë, thuaj a me Allahun argumentit e tia dhe pengamerin talët shet jo, ka të kefer të mba dhe imanikum, ju keni bërë kufër, keni dal nga besimi pasi që ke një qenë besimtar. Ata munafikët pasi u arsituan dhe than kuna në khudu e në rabë. Na talëshim, nuk e kishim me qëllim, po thjesht kalim kohën si ishte udhëtimi gjatë. Andaj Allahu Dhul-Gjelal nuk e pranoj këtë arsyetim të tyre dhe e vazhdoj këtë gjykim për ta. Dhe gjithashtu Allahu Dhul-Gjelal u tregon besimtarve që mos ulen edhe mos të rinë me ata njerëz që kur rinë me ta, ata talën me fejnë Allahu Dhul-Gjelal. Apo do thot, i përqeshen apo i nëpërkamin argumentet fetare. Dhe për këtë shkak, na që jemi shikues të këtyre emisionin në shtëpia tona, duhet reagojmë kundërsaj, të japim selam, që kjo është vepër e gabuar, të këshillojmë ata, të bëjmë lutje që ata të udhëzohen dhe mos miren në këtë formë, e mos tallen me fenë Allahut Dhul Gjelal, sepse do të dynjaja mbar, kanë një respekt të veçantë mbi fenë islame. Edhe ata që e luftojnë bile, kanë dhe mund detyrimisht për shkak të bontonit dhe kulturës detyrohen të sillen mirë me fenë islame apo me parimet e fenë islame, vjen një njeri nga populli musliman me emër musliman, nga familje muslimane dhe merë guximin më talë me fenë Allahot. Pa dëshim, se kjo është një vepër e shëmtuar, edhe të regon për karakterin e ti, po të regon edhe për ne nëse rinë na indiferent apo heshtim. Dhe dhe të kur thamë na që duhet të flasim, edhe në duhet heshtim, duhet të akshilojmë atë me fjallë të urta, me fjallë të buta, me fjallë të mira, të lutemi për ta, ta lutim Allahun ta udhëzon atë dhe t'ju tregojmë tjerëve se kjo është formë e papranueshme për ne dhe ku nuk do të akordohemi me këtë formë të trajtimit të fesë. Lutim Allahun fuqiplot që na mbron veshin dhe syrin tonë nga këto dukuri negative dhe mos paraqitet më në ekranin televiziv apo në emisionet e caktuara humoren me objekt tallje të fesë apo përbuzje të argumenteve fetare. Lutim Allahun të na shton dijen dhe besimin, në shton shejtërin dhe i fejt në zemat tona, e të jemi besimtar më të kujdeshëm, edhe të jemi njerës më me kultur dhe edukat, që më slamë kësi mbrese negative të këtë tjere. Zotë i shpërlujet, beselamu alikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.